Mirë mëngjesi. Mëngjes. Mirë mëngjes. E në sa je çu ti? Në 6. Në 6, Zvicrani. Në 6, po. Edhe i ki ly krejt. Edhe 5, po që më kanë metë edhe 5 sopa, edhe përfundon kush. E kafën e a ki pi? Po, këto, po, kafën e mëngjesit e kom pi në shtëpi. Në shtëpi. Po këtu tash e pin kafën 8, 9, a, ba, ca të. Për kafe duhet lek. A, Zvicrani. E, Nuk shkon dom, për- Në bon prej smujës. A, dhe ta. A qereqin ki shku e ki ble, a? Se qereqën nuk e marrë gurë të honën në Rovicë. Në Rovicë ki shku ki ble qereq. Greqinës, të hasit. A, ku je, nuk ba, kom sa Haxhi të Ibrahimit. ushe legende. Ta shet kona thash. E zgodhëm për qep gurin, tashti, të shqyem. Jo në mund prej ftohtë, prej smujës. Krejt i ki ly, a? Krejt i kom ly. Je, tush. A pe pima dhe ka i kafe, ej? Se në këtu ka dy i pim. Veç në punë më si thirë të njerëzit se si o do fort. Mirë mëngjes, a flajta apo shova? Kom... Isha lut nxënësit e shkollës që po blen kifle sepse po ankohen, po hudhin betorina non stop këtu. Mos me hudh betorina. A pe shikoni atë Zvicranin. Marr një shembull të ai. Edhe është mirë a nxënësit një që ka Evropa familjarët me pa që nuk ndotët prona publike, as nuk e shpërdorët. Në bord vetë se gjujnë. Si mo? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, a fjeta për shumë. Po, qysh ka lut? Mirë, mirë. Po në vjen pi Zvicrë, pi Zvicrë. Ba, Zvicrani. O, salo! Ha, që i dul kofja salit. Ma ka nesh një maqinë gjetë që paguj borxhin. Nalta paguj borxhin, ej. Po e tha se nuk qetë. Po ankona pas atush nxënësit për blen tu kifle, pi hudhin tokë, qysh bon mëra kështu? Betorinët që aty e musha një kohë. Ja, na bord vetë si hudhin, valla. Dhe në betorinët i gjunë në bordë. I rren nona i shkoq, Kush? me hudh na bord vetë. Shefin, Ramesh Pjeti pas ka vdekja shefi parë. Po erdh Meta tha, si në Kosovë tha, nuk ka tha njerëz tha ma të mirë, ma punëtora, ma pritësa. Tha kulturë tha, kërcime. Kulturë s'ku kërcime. Kulturë tha Ganix. Ganix. Gjithë sa s'pasin kulturë. A tha s'paskën kulturë Zvicrani, a? Po, s'ka në kulturë. tha. A, Që tha po jashtë, tha ka. a, Zvicrani thej. Tash edhe këtik. E, bolti, Ramesh Pjeti pas. Punojnë ata, pas atush 3 vjetë kom punu. Puna e bon njerin. 3 vjetë kom punu. Doktor, Shkencë. Njëri gjallë, në ora 6 në gjumë. 6 e 2, për sy të bëmët. Këtë në 7 ka... Qëra pas asha ipa, dhe ai moti, edhe ai me gjimtari vjetër. o. Qa po bësh tu, thash për thash pse, a që pi po i shpem, thash në gjyra, thash. Mirë mëngjes, Plako! Plako, si jeni? Faleminderit. Ju si Si jeni në kryshet vogël, mira? Faleminderit. Juve Gëzohem, mira, mira. mirë qofshi gjithmonë në plak. Faleminderit. Gona nga krusha e vogël.